Mirë mbrëma, ko për sportin e Top Channel, zonja zëtrinja ku jemi si për herë. Sot me Redi Jupin, mirë mbrëma Jupi, një mesazh i fundit që ka ngelë. Qari këfimi. Porosit e fundit. Porosit e fundit. Zim Zinematin, gjithmonë e më në formë. Me lukun edhe tim, ke i lukë të risët, nuk e di që ka. E kemi nda, njëra i me zaket një runë. Po Marina Vjolca da shërbi që gjithmonë është më në formë si kur. Mbrëma, si do mos sonte në këte emision, me këto panel do t'jemi jashtë zakonisht në formë, është një panel special, vetëm unë e edhe sonte nuk kemi blonjat, paneli janë tëftuar cilët kanë qenë yjet e flamurtarit madhë. Mene në studio zoti Vasil Ruci, një mbrëma dhe mirë se erdhët, Krishnik Qipi, një mbrëma dhe mirë se erdhët, si dhe zoti Rapo Taho, një mbrëma dhe mirë se erdhët. Qatë treshe, ha, Sinemate? Orë regjizor, që është këtë treshe, more? Kemi regjizorin ton të dashur, zotin Bert Minga, i cili në fakt e shoki këtyre, nuk po thejme gjë më te për sot. Që do thot një treshe si kjo? Një treshe si kjo do të thot historia e një skuadre, historia e një qyteti, historia e një aktiviteti sportiv si që është futboli. Cinemati, Manushti tani... I bërë ekspert treshesh. Je bërë ekspert treshesh, ke bashkuar Balgjinin, Zërin dhe Përnaskën, ke bashkuar dhe tre musketirët e flamurtarit, edhe thoja që ka qenë shumë i nevojshëm, vjetën për halët që kalon flamurtarit, por është i nevojshëm për një gjithë tjetër që mungon gjithë dokumentacionit, gjithë arkiva e këti brezi, dhe më mirë të shikojnë kush janë, të dinë se që futbol kanë luajtur, edhe ka shumë nevojë, dhe më thënë, këtë futbol i sotëm, për moralin e futbol të tyre. Nuk po themi se kanë shkëllqyër, dhe më thënë, kanë qenë ujullit të botës në Evropë teknikisht, për moralisht kanë qenë shumë lartë. Jupi, pare se të kalujem për staj me protonizit, sa vlen e shkura në futbol, dhe më thënë, sa vlen tradita, sa vlen memoria? Vlen shumë, për shumë duke lidhër dhe me tre ishë futbolisë të famshë në tu, mua më kujtuaj që babaj më ka dërguar shumë të vogël në stadium për të parë flamurtari me UAN, se e mbajmën dhe skuadrën. Dhe më thënë dhe në minutën e fundit, në minutat e fundit, skuadra më duket e Republikës Gjermane, po demokratikë më duket jo. Dë dërroja, Republikët e Gjermane. Ishtë një falë në kanë qitë 3-4 minutat e fundit të ndeshjes, dhe cilën një nga ata lojtarët e gjuajti poshtë barierës poshtë, dhe do thënë e priti portieri, Arabi, nuk e di basë ka qënë, do thënë unë atë mbaj mëndë si momentin më emocionant të jetës time që i lutë është a zotë i shala nuk kështë dhe tobi brënda. Dhe shumë, unë për shumëll jam, dhe më thënë, më është induktuar futboli, pasioni për futboli me këtë brez. Por edhe brez atjerë më mbrape, dhe më thënë, kjo është trashgimia që e cila i bën fëmive që ti futët pasioni për futboli, dhe pasaj ndo njëri nga ta e dhe të mere dhe pasaj me futboli. Zotë Ruci, jam shumë kurioze, ju a shkoni tani në stadium? Stadiumi është pia jonë. Jam kurioze sepse sigurisht që ka një ndryshim drastik koha juaj atëhere, me atë atmosferë, me atë futbol të pastër, me këtë çfarë po ndodh tani dhe aq më tepër duke përmendur gjendjen e flamurtarit aktualisht. Ju vjen që ta përsillni hapas hapi? E para njëherë dhe më kuriozia duhet të jepja një këshill. Hiqeni fjalën gjendje. Flamurtari është flamurtar, është ai që është, është aty me pikët, me lojën, me futbollin që ka. E tregon edhe ashtu është. E dyta, unë do të thoshë një gjë. Që stadiumi i shpia ime, unë më shumë vetë në stadium se sa në shpi, bile ble, shpesher në dajem dhe me gruan për të vajtur në stadium, edhe nuk ri pa vajtur. Ndryshime ka, pa dryshime. Nga ajo kohë, dërë një të kohë, ka ndryshime të jasë zakonshme, se janë transformuar, gjerat janë transformuar të historikë dhe modyllë, modeli vetë i futbolit. Por një gjë ka, për mendimin tim, dashuria është gjë me madhe që duhet të kërë njerëzit. Kjo dashuri bën njerëzi që t'i qojnë dhe në stadium dhe t'a duan atë ekip, apo të lozim për atë ekip. Oke, rravo se sri do t'pa e thënë. Êshtë e vërtit kjo historia që me vokrin atërë që i dhe ore nëmë një numër në këtit se dhe staj mere mu. Ma me në ti si anekdotë këzit? Fatin vokrin për dizajnë në madhër. Naturisht, kanë qënë momente dhe logës të fushë, sigurisht që tifozën lojnjat kërë pasu që gjithë për me ato gjithmonë kur shikon një lojtar, ka parasysh një lojtar, një figurë të shquar sportive, si që vogël, për shkak se ke një personalitet në futbollin serb në atë periudhë, sigurisht që kishim ndenë ndërin të luanim gjashtë tyre, ishim shumë të mobilizuar. Detyrimisht, bërë atë i kërkohon tifozat, për fjallë. Që qanë mi do këtë aje, do të gjindurë shumë afer për ta mbrojtur. Dhe kjo është arsye që... E këta ku vogël, e këta ku vogël më mbrava, e këta ku... Kemi bashkë me Kreshiku, kemi që një dyrë në disa darë... Frikë ka koma, thonë gjë koma, sa të qëftio, bobo... Jo, ne i kujtonë gjithmonë shpeshe dhe të neshje.
që një ndeshje vërtet që një ndeshje shumë që ka lënë bresa në gjithë sportarësit tanë. Zoti Çipi, po kur shkoni në stadium, çfarë ju thonë më tepër tifozët? Sërse kemi kontakte drejt për drejt, ne në përgjithësi shkojmë si brez, shkojmë shpesh, domethënë jemi goxhat lidhur me ekipin e sotëm. Sigurisht që ata kanë, si të mëtë, pjesa nostalgjike, pjesa jonë, ruan ato kujtimet e bukra në ato vite futbolli që gjithë shka, që në marrëdhëniet tona janë të nivelit më të lartë, do të thosha. Dhe shpesh, kur janë pak kënaqur, sigurisht i qajem për këta sot, pse nuk janë si ju. Po kohrat kanë ndryshuar, ndoshta janë shumë më të mirë se ne, mirë po janë shumë gjëra dhe shumë të analiza e tjera gjëra që ka, shka që ndryshme. Unë do thosha, mund të shtoj diçka, që jo vetëm Rapo, Kreshniku dhe Vasili që janë këtu, por unë do thosha që një nga vlerat përveç vlerave sportive që ka pas ky brez vërtet shumë i talentuar, unë mendoj që ajo që mund të mësojnë jo vetëm futbolistët e flamurtarit sotëm, por në përgjithësi futbolli shqiptar, është që këta kam pasur frymën e grupit, dhe me thënë, kam pas një koezion fantastik të cilin shpesherën e nuk e shojnë të funksionoj në ekipet tona. Mardhënjet e tyre kanë qenë, jo vetëm mardhënje shokësh, po kanë qenë mardhënje familjare, ka marrë pjesë në gëzimet, në idhërimet, dhe mendoj që ky ka qenë ai faktor i cili ka bërë që flamurtarit të arrijë ato rezultate që i ka arritur gjatë aktivitetit ndryshme sportive. Se pak o parë gjizorën thoje, që ne pse flamurtari sot, se pretekst i futbolit që na ka bashkuar, po ka gjë më të bukur se të bashkohen tre miqë si këta bashkë me ty në një studio, në një moment interesant për flamurtarit? I dashur miku, unë të falenderoj që u bërë sebeb që të ritakojmë, sepse për arsye objektive, edhe nuk kemi takuar, me dikë më shumë, me Vasili, me Kreshniku, më shumë, ndoshta me Rapor më pak, por në përgjithësi, do me thënë, unë të falenderoj, njerë që u bërë sebeb, si me thënë, për të takuar të gjithë së bashku. Unë kam disa emocione personale, sepse jo pak kërënjësi për i Vlonjati, mendoj që në atë historik të famshëm që ka flamurtari, unë kam rolin tim sepse modestisht gjithë shka që është fiksuar në pelikull, po thuj se të tëra ndeshjet, me në i përjashtim të rallë, unë i kam regjistruar të gjitha, dhe për mua ka qenë një kënaqësi e jashtë zakonshme. Stop, ja ku e kemi. Tani erdhi momenti i kronikës, dashur miq, në një ditë veçantë si kjo, me yjet e flamurtarit, një kronik, jo e tipit në ishte njëri flamurtari, po flamurtari është gjithmonë i madh. Ta ndiqim kronikën, pas këtu me diskutim. Nuk mjaftojnë vetëm trofet për të bërë pjesë e pa arrueshme e historisë së futbollit edhe në Shqipëri. I tillë është edhe kontributi i flamurtarit tonë, me pak trofe për me një lojë dhe rezultate historike. Vështirësitë ndryshme ndër vite për të mundur emrat e mëdhej në finalet e shumta të futbollit shqiptar, si Tiranën, Partizanin apo Vllaznin, nuk e penguan asnjëherë skuadrën vlonjate për të qenë edhe ajo elitë, kontribuese e top këmbës shqiptare. Gjithçka filloi me emrin e qytetit, Shoqëria Sportive Vlora, e krijuar në vitin 1923, për të debutuar më pas në kampionat më 22 qershor të vitit 1946 me emrin Flamurtari. Do t'i duheshin më pak se 40 vite kësaj skuadre që nga protagonizmi i kampionatit dhe i kupave brenda vendit, të linte gojë hapur një ndër emrat më të mëdhenj të futbollit evropian, Barcelona. Arapi, Birçe, Petroruci, Çipi, Tau, Lushaj, Iliadhi, Gjondeda, Ziaj, Daullja, Gjyli, Rexhepi, Vasil Ruci, Ferko, Kushta me Mushaj, Cana, Bobeqe dhe tjerë, u shëndrua në makth për Zubi Zaretën, Shuster, Lineker e shumë emrave të tjerë të mëdhenj të futbollit botror, që në dy përballit në fundin e viteve 80 mbanin veshur fanellën e Barcelonës. Fitoria, barazimet dhe humbja me katalanasit në dy përballje i dhanë një status ndërkombëtar vlonjatëve dhe në tërësi futbollit ton, por nuk u ndalën me kaq. Në Serbi shqiptarët kujtojnë se kanë fituar vetëm një herë, dhe këtë e ka bërë me flamurtarin. Kushta brenda zonës. Kushta. Kushta ka qenë aty për gjithë fat të ka qenë gol në gol. Gol. Ekipi i flamurtarit ka shënuar. Një gol i specifik i Kushtës. Imre Kulushëm. Fan magjisë Sokol Kushtës në mes të Beogradit, por të karakterizuar nga një temperament shpërthyes vlonjatë shpesh herë kanë bërë Arakiri.
të vetëdijshëm për pasojat, e megjithatë asnjëherë nuk janë afruar dështimit si në ditët e sotme. Në pritje të pikëve për të hequr ngërçit financiar dhe asnjë tolerancë apo marrëveshje mes drejtuesve aktuale të Federatës Shqiptare të Futbollit, penalizimi është tek porta. Ndërkohë gjithë plejada e mësipërme sheh se si flota që ata ngritën më aq mund, po i zhytet para syve, pamundur për të bërë asgjë, vetëse ta shohin. Gzim, pikët janë hitë gjë para kësaj historie që jemi duke folur për të flamurtar të pa. Në fakt, është një histori shumë e madhe dhe po t'i referohesh, të më thëmë, futbolit jo vetëm të brezit flamurtarit, po të gjithë brezave në klubet e tjera, po të zë një lojnë ngërqë, sepse baza këtyre ka qenë grupi dhe ka qenë dhe pasioni. Po të qikosh gjithë emrat e flamurtarit që nuk mbaronin, kishë një vazhdimësi logike, po thëmë, plot lista me talente. Gjë që sot e vuan futbolit sotshëm, përlesën e sot për kryuar kombëtarën, nuk i marim do të nga kampionati, ne i marim në ujrat në kombëtarët, dhe futbolistët gjysmë gatshëm. Dhe thënë, nga kjo anë ne marim një shuplak nga e kaluara. Ju thatë që parë që pëse duhet këthim kokën mrapa, duhet këthim kokën mrapa për shumë gjera. Ne duhet bëjmë sa gjera tani që i kemi bërë dikur. Qartë. Që nga ngjerë do më pas bëra. Në 89-ën diskutonin me Rabotan, që pak ishte 5 lojtarë në kontare, 3 në shpresa. Jo, rrim në një moment ky flamurtar Krishnik Bash, si u krijua ky grup? Domethënë ne përmendim edhe çik trajnerët që keni parë, që keni pasur që me moshat, se pastaj mbeti kjo tradita e moshave në Vlorë dhe vazhdon dhe sot. Po. Çdo njëri nga ne ka historinë e vet. Mënyra se si arriti deri në ekipin e parë, po e përgjithshme është kjo. Unë them, u punua shumë vite, të them 20 vite, kryesisht dolën nga rrugicat, nga lagjet, si ku do, sepse atëre nuk që kjo zhvillimi sotëm, kështu që edhe rrugët e lagjes, rrugicat ishin fusha futbolin atëko. Plus që kanë qenë klasat sportive, që kanë qenë gogjat favorizuar, kështë edhe brezi par i mësuzve të edukimit fizik, po me profesionin mësuz, me profesionin mësuz të futbolit, të cilit kryuan klasat sportive. Dhe nuk është e zhvillua sportin, ato vite pati zhvillim edhe në sportet tjera. Po, tek ne, unë do të thosha që peshën kryesore për mendimin tim, gjdo njëri nga ne ka kuptohet, ka mendimet e veta, unë do të thosha se seleksionusi njëriu që i kaloi gjithë në përduar, të ati ekipit matë, që u busi dhe mos në vitin 85-91, kur u shpal kampion, duhet përmënd shumë, po do më fali, nuk rëkoj në ndjes shumë për e mësuzve than, do të përmëndja Skënder Elmazin, veçanërisht dhe Bejkus Birçen, që për mua vund themelet vurën gurët, ka shumë të tjerë për të përmëndur, sigurisht, janë gjdo njëri nga ata, qofti Ndjerja Gronë Sulo, apo Shemsi Zilja, apo Edmond Licho, Feredun Bejkosale, një sër. Leonida Quri, sigurisht më fali, pa tjetër. Jo, mimi, nuk e të njërë më taroj. Po do të thosha, gjdo njëri nga ne, këto kanë qenë dy. I pari ishte personi nga duart e cilit kaluam në gjithë, nërsa i dyti, unë do të thosha që Birë që ka artë në janartë të 75-ës, dhe ne kemi qënë një ekip të për i veçantë, vlonjati me atë karakterin e ti, arritit në vëtë, them këshu me gjuhën tot, në vërë në reshtë, të bëj regullë një, dhe të krijoj atë sistemi me tot në rritë, stil në rritë punës, futbolin modern, dhe i kuqin atë periut për dorë të Libra që i merte nga Gjermania, kishte mundësi nga Gjermania përndimore, unë kam pas fatin të stërvitem, vuri themelit e ati futboli modern të cilit ne arritëm, mendoj unë për kohën që ishte, arritëm të bërim atë të famshim futbol total, që të luanim dy paralel me 200 mbrojtësat, me 200 mbrojtësat paralel e të tjera tjera, që të sulmonim topin që në fushën e kundërshtarit, jo një, po një sulmonte dhe dy apo tre të tjere të bënin veprime tjera, mos futem veprime. Rapo, desha të përmendja pak emrat e lojtarve, dalin pak edhe ke Petro Rutsi dhe ke Frezijaj. Po, së do qoftë edhe emrat e tjerë, me Bubeqe, ishte një kushta, gjitha... Naturisht, është përmendja shumë që të gjithë kanë dalë nga shkolla. Ja, kjo është një foto me të vërtet, të mbajmë pak se kjo është një foto e jashtë zakonisht. Kam përshimi që jemi gjithë tu, Vasil? Po. Në shkolla, se si thoshim, do të akademijat për ju, por në shkolla e futbolit të Vlorës. Naturisht, gjitha djenë që shikoni, faktikisht, të radhjen që ka qenë pak në shkolla sportive. Kam prasysh Landi Ljadin, Bubeqin, Nestarapin, dhe të shja, nuk është një kusht tjetër të aty. Ta ka narru në klasa sportive. Bisha, ja, shikri të mustaqë, shikri të shikri të. Ta ka në klasa sportive. Ta ka në klasa sportive. Po duhet të theme atë që tha dhe Berti, ne u kryuam të mu bëm një familje në futbol. Dhe kjo që suksesit dhe jonë që arritëm, sepse dikur kemi pasur në konë
që që profesor Bekushi kishim një brez të madh në këtyre gërshëtimi këtyre brezave, që ishe jo Shem Sizilia, ishe Oran Gjafa, Mondiqo, Lider Shori, si që më të mëdhej. Dhe këta na futin një farë kulturë, sepse kishim shumë lojtarë atë në atë periudhë që kishim arruar arsimin e lartë. Mondiqo, Lërida Quri, kërshet jetë kësë më kujtohet, Zim Troqja me shokë. Nese, na futin një farë kulturë në... dhe uritëm me këtë brezë. Kjo brezë në të rashikua pasaj më mbrapa që erën të atjem të rrimë me neve. Pra, ne kryojmë atë familiaritetin që patëm këtë sukses që kishim sot. Shë që meritë veçantë të thoshe se e përmëndi Kreshniku, se profesor Bekushi ka themelet të thoshe. Profesor Agroni, indjeri, ka ngritur muret dhe profesor Loni vuri qatinë. Si mund t'jesh ka që jo më në studi dhe ka që jegër në fush, mësi ka që ngjë. Ma më t'i dojë. Më zbut me ka një. Nëse. Namin ka. Mu s'kam qenë agresiv, fëti. Së mu s'atë po të ndirë. Jo, pa, dhe kërqeva t'i ke pakë. Do të shiko që ato vite, 30-90, do të themë, nuk është se ishe vetë me ekipi jonë. Pa tjera, pa tjera. Ka do të përmënë me ekipi në Shkodës, Tiranës. Qarë, qarë, qarë. Bërë në pas e bënde një vitë, dy vjetë, po që në përgjithësi boshti i Shqipërisë ishte Tirana, Vlora, Shkodra, Dinamo, por arritë dhe Fjeri dhe Elbasani që u bënë. Që një moment fakt që rivaliteti u atë moment, në temitis Tiranës dhe Flamurtarit ishte si këshu. Ndesha më rëndësishme në Shqipëri, arritë që ishte Tirana dhe Flamurtari. Nga 86, 87, këzim në dimon që ofse... 85-90. A i 50-qarë është kërë rivaliteti. Edhe Dinamo ke shumë... Jo, ka ndodhë të ndeshe të famshme, fatit që kemi pasur kampionat, kupë më zgaboj kampionat. Edhe s'na ka e të rëmirë, fatit ishë ato ndeshe. Barazin kemi delë, në ka e kur titullin ashtu. Po, atë vit në ka ndodhë një fenomen për shumë që... Titullin ashtë vjedhë me, nuk në... Nuk në e gjatë, nuk në gjatë, nuk në gjatë. Në ashtë vjedhë. Do të dalit në ashtë vjedhë. Plak e vjetë. Unë e argumentoja, u themë. 86 faktisht. Me data saktësish me rezultate dhe si janë zhvilluar në gjarët. Ka pas më drejtësi në futbol. Pa drejtësi. Zotë Ruci, duat të bëjmë një krahasim me Flamurtarin tani aktual. Si ka mundësi ose qëfar i mungon këti Flamurtari për që në ai Flamurtari lavdishëm? Është. Ja shumë gjera të cilat arim të ka i Flamurtarë. Ne themi në erdhëm në arugicat. Këta sot vinë të blerë. I blejmë dhe i bjejmë. Normale. Por që është e vështirë. Të ngrjet një ekip nuk ngrjet do të bërna një viti. Nuk ka mundësi. Plus, mënyra se si është... Janë gjerat që kalon nga bashkia të një donator, pa kuptim, pa dyshim që ka ndryshime. Ka ndryshime, plus tjetra institucionet janë akoma në ribërje, dhe shumë e vështirë për në ngritur një ekip bërna i viti që ta stabilizosh për ta bërni për një kamionat për një kotë gjatë. Dhe unë besoj se avash-avash do regulluajnë gjërat, besoj se do regulluajnë, gjërat po marim për mirë, dhe thjeshtë themi që besoj themi që do kemi një ekip stabër të pakten, që për disa vite të amortizohen bërna njëri me tjetrin, në kuptimin e kësa të ketë automatizma bërnda dhe të arim që të kende rezultatet mira. Po mirë, kjo skuadra që ju shini tani, a ju knaqin do pak? Po, skuadra e mirë, tani është e pa automatizuar akoma, por është ekip me lojtarë me cilësorë shumë, brënda në fush. Besoj që unë kam shpresën që këta të rinë. Oke, jo, duke pas, Krishtin, të shetoj diçka për skuadrën aktuale të Flamurtarit? Ka kualitete, unë jam dakord me të që thotë Vasili, ekipi ka kualitete, për ndaj ndodhin dhe këto që bë një ndeshje shumë bukur me Gjirokastrën. Po, ka luatje, ndoshta... Si e pe dje me Korçën, ka në direk e ndeshje e djeshme. Flamurtari Skënderbeu, dje fitore madhe Vlorës. Atër, ndeshja ishe shumë e mirë, ishin të motivuar, ata e kishim lërësuar ndeshjen, duke pranuar këtë fakt që ka kualitete, ata e arrin rezultatin. E arrin në gjdo moment, është ajo që bënd diferencën, po ke përre të shekipi Barcelonës, ata e nëzjeri në gjdo moment ekipin nga situata. Po problemi është, duhet futesh i motivuar në fush, varës se si e para përgatit i ndeshjen. Si janë vetëm faktorët fizik, apo teknikë, flasim në, faktori psikologikë është të përgjëndësishëm, është nga më të rëndësishmit, po kaj sa dhe ato elementet tjerë. Vlerat a i kanë, fakti që ta i kanë vlerat, dje të reguan, unë stem që Korça dje është Korça dikurshme para 2-3 vjetëve. Qartë, qartë. Po Korça është Korça. Gjithmon Korça. është ekip shumë i fort. Dhe për mua është për të nëri kërësorë.
qofse çuna do të motivuar kështu siç ishin dje, do të jenë këta serioz deri në fund kampionatit. Qofse do të jenë si dje, është ekipi është shumë i mirë, ka element shumë të veçantë. Si e vlorën dje nga në aspektin sportiv, thjesht sportiv ose takimin me Skënderbeun? Në fakt kam ndjekur në shumicën e ndeshjeve që kanë bërë në këtë kampionat, po edhe në kampionatet e kaluara. Të them drejtën, skuadra nuk është se ka shumë ndryshim në aspektin e asaj se çfarë flamurtari ka prodhuar në kohën e shtim gjikës, po themi, kur ishte president Shtim Gjika, ose tani që është zoti Drizi, më duket, domthonjë gjatë gjithë këtyre viteve. Ekipi vazhdimisht ka pasur në fillim të sezonit, me një vit të veçantë, ka pasur një përbërje cilësore, e cila në letër premtonte që mund të ishte në, domthonjë teknikisht, po themi, në 3-4 vjetet e para për atë përbërje që ekipi kishte. Problemi i kësaj skuadre ka qenë gjithmonë është në mentalitetin e Vlonjadit, kjo, vazhdimësia, perceptimi situatave, dhënia rëndësisë dur të ndeshjeve ose dhënia rëndësisë dur fitores ose humbjes. Do gjithmonë skuadra në këto vitet e fundit ka pasur probleme të perceptimit të situatave. Sepse është e pamundur që një skuadër e tillë, për shkak që mund 2-0 Skënderbeun, pavarësisht se Skënderbeu nuk është se ishte në ditë mirë, domethënë vazhdimësi e ndeshjeve jetë mirë atë. Me futboll të bukur, Flora, me futboll transparent, me një skuadër me cilësi shumë brenda. Seriozitet, skuadër e cila nuk ka ekuilibër, flamurtare, nuk ka automatizma, por ka shumë cilësi në shumë cilësi, ka cilësi në të gjitha repartet. Nuk është një skuadër që po themi që ka pika të dobta, unë kënaqesh që shikon për shkak një mbrojtës djathtë që është lojtari 19, po themi që luan formacion që Fernon një nga lojtarët më të mirë të Superligës, po themi, që një meqëndër mbrojtës solid, me mesfur solide, me sulm shumë cilësor, që mbase nuk ndihmon shumë në fazën mbrojtëse, por janë lojtarë përpara që të cilët bëjnë dëm, pra. Por gjithmonë problemi i Vlorës dhe i Vlonjadëve ka qenë që në momentet caktuara skuadra nuk ka ditur asnjëherë të jetë realiste. Pra, me shpenzim energjish të theksuar në ndeshjet e caktuara, pa realizëm mbas fitoreve, pra, më shumë Vlonjadët i druan skuadrës mbas si fiton sesa mbas si hum. Po, i mungon diçka jo sportive, pra, diçka që unë nuk dua ta lidh me këto problemet që dëgjoj, domethënë, po themi, sepse skuadra ka pasur këto probleme edhe kur ka qenë financiarisht një nga skuadrat më të mira të kampionatit, ëh. Kjo mungesa e pra oscilacioneve të mëdha. Ne shpresojmë shumë të gjithë që e ndjekin futbollin, sepse do ta lidhemi me diçka tjetër. Për shembull, sepse flitet që nuk po prodhohet nga futbolli i Vlonjat. Gjirokastra ka tre futbollistë të Vlonjat brenda. Po, e kemi përmendur. Në Fier ka futbollistë të Vlonjat, në Ballsh ka futbollistë të Vlonjat, pra. Ekipet e zinxhir funksionojnë të lirë. Patjetër që nuk prodhohen më lojtarë të kalibrit, po themi siç kemi zotrin tu në studio. Por produkti i futbollit të Vlonjat merret akoma nga gjithë treva aty dhe më gjëra. Ka ardhur në mënyrë të valgë, dalgësh edhe në kontare me skelën e me gjithë Vlora kanë. Për këtë po them që është e rëndësishme futbolli i Vlonjat. Unë kam qenë gjithmonë partizan i kësaj që janë disa treva të cilat duhet investuar sepse përderisa kanë prodhuar për në këto 80 vjet, po themi futboll, është e pamundur që mos prodhojnë dhe në tashmë dhe në vazhdim. Do të shtoja diçka. Po. Do të thoja kujdes nga kjo pompimi i kësaj fitores madhe që kësaj radhe. Sepse kjo e ulin që ka të e bëri flamurtarin, e zbukuroj më shumë se që fakt, zhvlen në fakt. Dhe do të thoja që Skënderbeu nuk ishte, do më dhe në ishte gati dorzuar. Dhe prandaj u zbukuroj, këta flamurtari kështë vërsuar në ndeshën, por u zbukuroj më shumë dhe për hirtë kundështarit. Dhe kam frikë, do më dhe më se ndodhja që ndodhja me Tiranën. Tirana e bëri ktheu në fest madhe fitore me Skënderbeun dhe e pagoj më vonë. Duhet bjerë edhe flamurtarin me këpët në tokë, dhe mos duke sigur s'ka halle, se ne këshu e kemi futbolin shqiptarë, zbukurojme për një avë, pasaj shikojme e marim vesh më bonë se ku shemi, në fakt realisht. Ne halin e kam bledh një farë mënyre, ose vërtet e halin fojtë, që kam pas përbëjtje gjithmonë, në kohë në shpëtim gjikës, i dhe është dhe më shumë para, dhe para që shifej, se këtu janë para për problemet ndryshme që nuk shikohen, që ka problemet, dhe më nëmë që flamurtarit të bërnjë, dhe më kujtohet një gjë konkrete, sepse këj brez, më atë brez, i ndanë dhe paraja. Për këta flitej më pak për para ke brezit tyre, flitej më shumë për futbol. Ke këj brez në qmene me para në kone i Gjikës, me para në kone Sinanit Drizit. Kur bëndeshe e këti brezi për 100 vjetorin, unë kam qënë blorë. Dhe kam patë të tre më fush, edhe lojtarët e brezëve tjertë flamurtarit. Edhe nga Koto Zile dhe diri ke Vlonjadët e ri, më falë që nuk e të them do të emrat, se janë, për mua janë, do më dhënë, të gjithë talentuar, por më bajtë më një shprej edhe, e thavit Zoti Gjika, kur ishim poshtë, do më thënë që
shikoj çfarë brezi janë tha dhe çfarë kujtime sjellin tha. Kanë luajtur me shpirt, kanë luajtur me talenta, kurse ta çosmë ta na shohin nga xhepat. Shumë. E pikërisht këtu dua të ndalemi zoti Minga, në fakt përpos faktit në fush, dua të flasim edhe për problemet e flamurtarit që këtë javë i ka pasur në mënyrë të theksuar me federatën. Rrezikon që të hiqen 6 pikë, por jo vetëm kaq që rrezikon që të bie edhe nga kategoria. Si e shihni këtë situatë? Të them të drejtën, unë mua më mungon informacioni i plot, domethënë për të dhënë opinione, sepse këtu ka probleme të karakterit organizativ, ka probleme të karakterit juridik, ekonomik, për të cilat, jo për t'ju shmangur kësaj pyetjes suaj, por më mungon dhe nuk do të ishte mënshuri nga ana ime të prononcosh për diçka që mua më mungon, realisht më mungon. Unë do thoshja këtë, unë do ta shifsha me një optik tjetër që futbolli është shumë i çuditshëm, duke hapur pak kompasin dhe duke parë edhe klubet e mëdhaja. Për shembull, nuk di fitoj apo s'fitoj sot Interi, i cili ka parat, ka lojtarët më të mirë, ka trajnerët më të mirë. Ma spjegoni, të dashur miq. Magjia e futbollit është sepse nuk është shkencë eksakte. Qartë. Bukuria e tij është se gjërat nuk i spjegon ndonjëherë. Unë do thoshe që edhe problemi i parave... Sa për informacion fitoj 3-0. Problemi i parave që shpesher tek neve, edhe nga gazetarë dhe nga kolegët tu, i dashur Gzim, kur bëjnë shkrime her pas here, për shembull, do ndeshemi me ekipin që e ka buxhetin kaq herë më shumë se kjo, kaq herë absolutizohet. Unë nuk them, nuk jam kaq naiv të them që pa para nuk bëhet futboll. Unë e di që me para bëhet një film shumë i mirë, po ka filma të shkëlqyer të cilët bëhen me buxhete jashtëzakonisht të vogla dhe kanë thyrë dyert e kinemave. E njëjta gjë është edhe me futbollin. Kemi rastin konkret Leicester etj etj. Domethënë, jo çdo gjë e shpjegon futbollin. Unë mendoj që ndoshta flamurtari ka pas lojtarë të cilët i kanë dhe ekipet e mira sot, kanë dalë edhe kampion dhe dalin kampion, kam frikë mos ka probleme të menaxhimit të drejtimit. Nuk, jo të drejtimit të presidencës etjera, por të specialistëve të mirë fill të ngushtë të cilët janë apo nuk janë në gjendje të shohin për te i blerjes së 2-3 lojtarëve etjera. Do kemi disa prononcime, por në fakt, dashur miq, për të na qartësuar se cila është situata reale, ajo që situata e cila rrezikon skuadrën Vlonjate, ne kemi në lidhje të drejtë për drejtë shefin juridik të Federatës Shqiptare të Futbollit, Aldi Topçiu. Mirëmbrëma Aldi dhe faleminderit që je në lidhje të drejtë për drejtë në procesin sportiv. Cila është situata reale dhe çfarë rrezikon skuadrën Vlonjate? Atë siç është bërë edhe publike në muajt të fundit, situata disiplinore e ekipit flamurtarit është e tillë që ka disa detyrime të prapambetura ndaj lojtarëve, ish lojtarëve apo ish trajnerëve. Këto detyrime nuk janë shlyer brenda afateve kohore. Bëhet fjalë për detyrime që rrjedhin nga vendime të dhomës së zgjidhjes konflikteve, e cila ka vendosur në favor të lojtarëve dhe këto detyrime nuk janë ekzekutuar. Në kodin e disiplinës sportive, në nenin 63, është parashikuar se kushdo që dështon në pagimin në një subjekti, pra lojtarit në këtë rast apo trajnerit, pjesërisht apo plotësisht, do të dënohet me kalimin në një afati paralajmërimi 30 ditor, do të dënohet me zbritje pikësh dhe motej dhe me zbritje nga kategoria. Pra nga ana formale, kjo është situata ligjore ku ndodhet ekipi. Situatë të cilën flamurtari e ka kaluar dhe çfarë rrezikon konkretisht skuadra Vlonjate? Sa pikë rrezikon që të hiqen skuadra Vlonjate në rast se... Atëherë, kodi i disiplinës sportive parashikon që minimumi është 6 pikë, pra do të zbriten 6 pikë nga klasifikimi në rast se nuk i paguan këto detyrime kashi lojtarëve. Do të thënë vendimi i cili pritet merret këtë javë ka gjasa? Atëre bëhet fjalë, Komisioni i Disiplinës është mbledhur në mos gaboj një muaj përpara, i ka lënë një afat 30 ditor brenda cilit duhet ti ekzekutoj këtë detyrim ose ti zgjidh me marrëveshje. Kjo periudhë 30 ditore ka kaluar dhe do t'i nënshtrohet për shqyrtim komisionit në mbledhjen e ardhshme.
Okej. Okay. Aldi, ju lutem qëndroni në linjë përsëri me ne, mos u largoni se mund të kemi prapë ndonjë diçka për të sqaruar me ty. Ja, ke një pyetje po? Po, po. Kemi Vasil Rucin, lutem një pyetje drejt për drejt. Juristi Federatës Shqiptare të Futbollit jam? Po. Po, është jurist, drejtori i sektorit juridik. Drejtori juridik. Okej. Okay. Një pyetje kisha unë. E dini shumë mirë me që jeni jurist që në Shqipëri përdoren dy kontrata. Një që vinë federatë dhe një që mban futbolisti vetë, kur shifrat janë të ndryshme. Regull? Te, dini apo jo? Atëre, këto detyrimet për cilat po flasin këtu, janë detyrimet që rrjedhin nga kontrata e cila është e depozituar në Federatën Shqiptare e Futbollit. Kontrat... Nuk bëhet fjalë për të detyrimet të tjera. Jo, është flasë për detyrimet të tjera, për këto kontrata flasë. Qartë. Jo, atëre, këto kontrat vendimet... po flasë edhe njerë, edhe njerë, edhe njerë. Ka kontrata që vinë federat me 500.000 lekë të vjetër. Dhe ka kontrata, kjo 500.000 lekë që vinë në federat, aktualisht, në mënyrë private, është bërë 5.000 euro në muaj. Tani u po bëj një pyetje. Dhe këto janë sakta dhe di që janë sakta. Kë detyrim duhet të paguaj presidenti? Këtë 500.000 lekë apo të 5.000 euro? Vetëm detyrimet që rrjedhin nga kontrata e depozituar në federat. Në federat ka ndarur në federat edhe njërë, po të sqaroj. Po ta tha, po gjë sakta ju, Vasil. Jo, nuk ma thot sakta ju. Në qofë se është jurist, ta apë kontratën në federatës, thot, qikoj. Për kontratët e federatës, thot vetëm. Federatës janë 500.000 lekë, 1 milion maksimum. Bëhet fjalë vetëm për këto detyrime. Ai Oreste, çfarë veshje ka tjera, nuk ke federata, një okay. Me firmë vul. Nuk ka pjesë federatës. Apo jo, jemi në rregull. Nuk është pjesë federatës. Jo, nuk ka lidhje. Vendimet që janë private nuk i përkasin juridiksionit të trupave gjykuese të federatës. E një pyetje e dytë kisha, do të Po pati mundësi, ha? Po pati. Po pati. X person, X futbollist. Ka një detyrim, ka një kontratë 50.000 euro, kot si shifër, po e marr kot. Në këto 50.000 euro kontratë, Komisioni Disiplinës i merr vendimin për t'i paguar 30.000 euro që s'ja ka dhënë presidenti. Komision. Ku e gjen këtë shifër? Kur? Një president në këto 50.000 euro 21.000 euro i jep shtetit, siguracione. Si e nxjerr këtë konkluzion? Ky Komisioni Disiplinës që i detyrosh 50.000 euro. Atëherë. A mund të mos sqarosh në ana juridike? Po, do përpiqem. Atëherë, në radhë parë bëhet fjalë për dhomën kombëtare të zgjidhjes konflikteve. Kjo është trupa gjykuese e cila shqyrton konfliktet me natyrë pune, pra detyrimet që rrjedhin nga kontrata e punës. Pra nuk është Komisioni Disiplinës. Trupa gjykuese masi merr në shqyrtim të gjitha pretendimet e palëve, kryesisht të paditësit, pra të kërkuesit në këtë rast të lojtarit, bën hetimin dhe arrin në konkluzionet që mund të ketë arritur. Në djenim time. Urdhoni? Që mund të ketë arritur, ajo. Jo, oh. Yeah, flas detyrimet që rrjedhin nga kontrata. Pra, shuma në shëmbullin që ju dhatë, për mendimin tim, nuk është se ka vlerë, sepse të gjitha detyrimet që shkojnë për shtetin janë të parashikuara që më parë në kontratë. Tu bëhet fjalë vetëm për pagesat cilat nuk janë ekzekutuar. Vasil, bëjmë një gjë, ndjekim një moment, nuk u qartësove, apo qartësove? Jo, nga ky çdo tre jemi pa qartë, nëse nuk, edhe ai pa qartë është. Jo, një gjë është e qartë. Ai flet për kontratat që janë depozituar federatë, dhe kjo është evidente. Do të thotë vetëm këto, se çfarë lloj marrëveshjes tjera ka midis presidentëve dhe lojtarëve? Ka pagesë bruto apo jo? Dhe në këtë pagesë bruto futet tatimet, futen, domethënë Okej, Aldi, të lëmë një minutë, pastaj ndoshta ta na e përgjigjë më të plot për këtë pagesën bruto, siç thonë zotrinë se asun se kam qartë, por ndjekim prononcimin e presidentit flamurtarit, zoti Idrizi. Çfarë ka thënë me këtë rast, pastaj kthehemi këtu prapë. Tema është nxehtë, ta ndjekim. Ju janë drejtuar strukturat bashkisë, nga të cilët ka marrë këtë përgjigje. Ne nuk kemi asnjë borxh me ishpunonjësin ton Gjoka. Ne, të gjitha detyrimet e zotit Gjoka i kemi shlyer dhe vërtetoheni pranë zyrës së tatimeve. Se çfarë marrëveshje ka bërë Gjoka me të tjerët janë probleme që Federata Shqiptare e Futbollit në vazhdimsi, kur është nuk pra është rasti i dytë i anës informale të ekonomisë. Ju kam dërguar disa letra antarëve të Federatës Shqiptare të nderuarve dhe ju kam thënë, unë njoh çdo lloj obligimi timin. Po të lutem brenda rregullave të lojës së kësaj ekonomie. Kemi ultimatumin e Federatës Shqiptare të Futbollit që më detyron të paguaj 40.000 euro për zotin Veliu,
në një kontrat që ka qenë 70.000 euro në bruto, nga të cilat 21.000 euro janë tatim që i shkojnë kasës së shtetit shqiptar, arkës së shtetit shqiptar. 28.000 euro është shuma që ka kaluar në llogarinë private të zotit Veliu, për fundimet e nxirin në vetë. Unë pranoj të jem pjesë e ndershmërisë i ndëshkuar, sesa të bëjmë pjesë e prostitucionit i pandëshkuar. Të jemi qartë, do të edhe një nuk më bën dot presion me heqjen e 6 pikëve. Pra nga një ran kërkojmë obligim qytetar ndaj të tjerëve, kurse vetë nuk japim shembullin ton. Më kupton? Pra, unë nuk kam në të kaluarën time as kalim kufisht të shtetit shqiptar me kontraband, as pasaportë falsifikuar. Nuk kam sjell ora nga jashtë kontraband për të qenë në tregun shqiptar. Nuk kam sjell as çorape grash. Thjesht kam tentuar gjithmonë të borxohem, të bëj biznes, duke qenë një qytetar i rregullt i këtij vendi. Kjo është historia ime. Sinemati. Që më dosim çik gjatë sa Sara, se të bëdhen në një fjali 30 sekundës është janë gjithë halte futbolet shqiptar, se rasis flamurtari, po është një problematike madhe futbolet shqiptar kjo. Po kjo e Franz Veliut është kontradiktore njërë, dhe thotë vetaj, që nga dele drejta për të kërkuar 20.000 euro, ndërkohë dhe më thënë që... Po ka të bëndosh e me pyte në dytë të Vasilit. Ajo është e Vasilit, ajo është ideja. Qartë, që kërë një pjesë janë tatime. Kështë sigur, të sigur që... Edhe në rastin i Gjokës kam përshtymin e janë dy kontrata. Një depozituar atje, një marveshje gentleman është. Kjo loj kontrat ditë është mod. Erdi një moment që nuk kam... Nuk është një gjë që duhet anisim sot, këtë drejt. Kurse atë tjetra, do mënë pasaj përket duke e ishë anës teknike të financiare të futbolistë, atë tjetra pasaj... Gjua me cilën në i drejtojt, a i se ka argumenta, do më dhënë, a i teknikisht të të mirë, për pasaj kur fletë për prostitucion dhe për gjëra, unë them që nuk jam për atë. Neve sot për i themi njerëzve në stadion, që mos fisti, mos shani nga motra në grupë, sepse aty brënda ka motra në stadion. Dhe aqë për keqë pasaj kur e një model, kur e një drejtus, edhe nuk e se nuk është pjesë argumentit ajo. Dhe duke një ngarkese, Mirë duat një kemi një herë dhe se çfarë ka thënë ish presidenti flamurtarit Shpëtim Gjika. Besoj një ekip që spaguat sigurisht që është i falimentuar. Dhe një ekip që spaguat pa tjetër që do të ketë pasoja dhe në pjesën e cilësisë sportive. Po parë se të shkojmë të cilësia sportive, e rëndësishme është që ky klub të funksionoj mbi bazat e një institucionit të regullt, një institucionit mbi të cilin u ndërtua, apo u dëshirua që të ndërtoj dhe mbi të cilin u qfaqe dhe në këshillin bashkjak. Ekipi u prish, po themi minimalisht, dy herë, unë kam besuar që është prishur vetëm për anë sportive, pra për munges të rezultateve teknike, me që po kuptoj kjo që ka një vazhdimësi dhe më duket dyshoj që nuk qënë ka vetëm thjesht të munges e cilësis teknike, po ndoshta ka dhe pasoja financiare. Dhe i bëjthirë zotit Idrizi të uli tonet, sepse ekipin nuk e ka pronë private, ekipi është në administrim të ti, po është pronë dhe aset i bashkisë Vlorës, nuk ka asë një borç bashkia dhe gjej rasin që të sqaroj që kryetari aktuali bashkisë, edhe institucioni bashkisë, qoftë a imë pashmi, qoftë kjo i sotmi, nuk kanë asë një djetindarshe borç ekipit futbolit apo institucionet të treta, sepse fondet e bashkisë Vlorës, qoftë në atë ko, qoftë në këtë ko, administrojnë nga këshilli bashkiak, kontrollojnë nga institucionet ligjzbatuese dhe nuk ka asnjë mundësi abuzimi. Kontratat me lojtarët pastaj janë kontrata private, të cilat duhen zbatuar nga privati i cili merr në administrim. Nëse ne do të ishim në kushtet favorshme financiare në vitin 2014, nuk kishim pse t'ja jepnim një administratori, do të administronim vetë klubin e futbollit. Kështu që unë besoj që edhe zoti Idrizi kur e ka marr, ka qenë i ndërgjegjshëm që klubi ka probleme, ka vështirësi, nuk është një ndërmarrje e cila fut sondën, nxjerr naftë edhe më njëherë do ta shesësh në tregun apo në bursën e naftës, është një ndërmarrje e cila më shumë se sa financë ka brenda dashuri edhe respekt për fanellën dhe për qytetin. Shpëtim Gjika në mikrofonin e Super Sportit, ishte gazetari kolegu Luis Regja. Ndoqëm dhe prononcimin e shpëtimit gëzim, duket që, të më dhënë një gjë konvergohet, që është qështje bashkje, por qështje midis privatit dhe klubit tashmë, si pas paktën Gjikës. Ka një mos përputhje, të më dhënë, midis të dyve, të më dhënë, midis Gjikës edhe Zotit Idrizi.
Njëri akuzon palën që ka ikur, që kalon borxhet, tjetri thotë që unë s'kam lënë asnjë borxh, i kam gjithë detyrimet e shtyra. Megjithatë, ajo që pson është flamurtari. Domthonë më para kur flamurtari kishte fliste më pak me gjuhën e parave, kishte stabilitet më profesional. Kurse sot kjo lojë e çorienton. Kam përshtypjen që Ser Flet Idrizi dhe Xhika më shumë ngatrojnë ekipin e futbollit se sa e lehtësojnë. Do diçka një zgjidhje praktike, nuk do lojë fjalësh. Të dy janë zot, me gjuhën e futbollit quhen mes fushor, janë xhongler të fjalës, janë lap, domethënë Kresniku më kupton, domethënë lap që manovrojnë, por un kam përshtypjen që ata meritojnë një gjyqtar tjetër. Atëre, ne jemi në anën financiare meritojnë një gjyqtar tjetër, nuk jemi në një situatë që flamurtarit i rrezikojnë 6 pikë. Sa real është kjo, Aldi, të lutem, që flamurtarit i hiqin 6 pikë, dhe cila do ishte skamotazhi ose mënyra apo rruga që të mos ndodhte kjo me skuadrën blenjate? Atëherë, dua të shpjegoj edhe diçka. Të gjitha pretendimet që dëgjova për nga administratori i flamurtarit, mirë është që të drejtohen në komision, pra të mos jenë thjesht në kuadrin e medjave apo deklaratave bështyp, sepse është një proces pothuajse i mirëfill gjyqësor, pra provat të cilët pretendohet që janë, mirë është i paraqitën komisionit. Nuk është normale, unë e kuptoj që kjo do mediatizohet, por mirë është që çfarë janë prova për t'i nështruar, duhet i paraqitën trupës gjykuese, dhe jo të ngelin thjesht në kuadrin e deklaratave për shtyp. Pra, në rast se ai vjen me dosjen e plot federat, ka gjasa që të zgjidhet çështja pastaj në favor të flamurtarit? Këto janë vendime që janë të ekzekutueshme tashmë. Pra, janë vendime që janë mbyllur, çështjet për të cilat janë mbyllur pjesa më e madhe. Ajo që ne kemi propozuar, që më përpara ka rreth një muaj diçka, është që të lidhet një marrëveshje midis klubit dhe lojtarëve për pagimin me këste të këtyre detyrimeve, edhe me asistencën e federatës, bëhet fjalë për asistencë financiare. Vetëm që kjo situatë të shmanget. Kuptohet, nuk është një situatë e pakëndshme për të gjithë ato që janë përfshirë, dhe kjo ishte në këndvështrimin ton mundësia më e mirë që kjo situatë të shmangej. Okej. Okay. Aldi, të falenderoj për të lidhje drejt për drejt, ishte transparent ashtu si të qeni ju të gjithë avokatët. Nuk lini fare shpres. Falenderoj për të lidhje dhe punë të mbarë. Dhe gjo tani se, një gjo, na fithë këto halet tona, më rëgzim, po duke pas të tre qunë të në studio, për vetëm një gjë që nuk do donin flisnim, është për, jo pagoj, e s'pagoj. Klasim që për Barcelonën, se maroj minuta, në fakt të tre për Vlorë tani. Në fakt, Manush. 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 Në fakt, ne merremi kot me këtë punë. Janë probleme, ai thotë, mirëfillta juridike. Qartë. Plusi ka dhe probleme të sektorit të financave, të cilat nuk e bëjmë të ekspertin. Duhet jemi ekspert. Është një çik, themu një problem shumë ndryshe. Dhe është mirë që të merrem vetë personat. Unë vetëm një jam kurioz për një. Flamurtarit i kanë gjetë 10 vjet disa pik. Ndodhte e njëjta gjë si vjet. Qartë. Nuk i kanë gjetë ndonjë ekipi. Flamurtarit i kanë gjetë vjet. Dhe si vjeti e ishin prap pik. Jam kurioz. Të tilë situatë kam pas ekipet e tjera në këto 25 vjetë, unë kam pas fatin tjem nga zvëns presidenti Federatës Futbolit në 2002-shin, që u dorhoqa vetë me dëshirën time, dhe them se kam një jetë mirë situatës, kanë edhe klubet e tjera diçka. Pas jam dhe ai që kam bërë statusin e parë të lojtarit dhe të trajnerit në Federatë në atë vjetë në 2003-shin, të pak në kam një urin të them të mjaftushme për pjesën e sektorit sportiv në fushën juridike. Pra ka i qikë pa drejtsin dhe flamurtarit qivi? Mos të meri me këtë punë, mos të japim letrat se ka dhe ekipe tjera, gëzimi di fare mirë, se qa historira është janë dëgjuar. Êshtë e vërtet është. Leta zgjidhin dhe tjerë. Unë dhe majtë mere me mirë me futbolin. A ty do me e mira. A ty do rinë, se kemi një marveshën e këta. Këta erdo vetë për të nëjë pjesën e parë, ku të flitet për futbol dhe për shumë, pasaj kanë punë dhe i kemë vlorë. Vasil, e ti nga qëfar njësi gjitha kësë, duke parë Barcelonën me Çunin, i dhe mërë këtë skuadër që shefti që i revgjë, di kur ka qenë flamurtarën, Vasil Rucin, që përdesh e skualifikoj. Ore, sa e vërtet është kjo të jathimi qik breze, Vasil, se asë dunë të shofin pamit që të binde këta dhejshme. Ka në edhur një ide këtu, shpesher që Barcelona ka qene dobut në atë kohë. Unë di të them vetëm një gjithë, 4 muaj para unë bi Champions League-ën, me Steaua e Bukuresht. Ajo Barcelona e rikët? Ajo Barcelona. E përforcuar me? E përforcuar me Linekerin, që qatë goli mor Vasil që i ke bërë mor Bukuresht. Ulerës se mbaj mund fare. Ta shove Florentino Perez këtë gol sot të vë një korpizat. Ka qenë tjetëre, ka qenë me flok. E dishtor që shqipë spanjolat e brejo.
Atencion Aruci, gjithë ato vetë, gjithë njerëzit sot se këta dëgjojnë sot. Ka qenë Julio Alberto, mbrojtësi i majt më i miri botës, ka qenë Mark Hughes, duhet me thënë ca emra, ka qenë Victor. Ka qenë Lineker, ka qenë Zubizarreta. Do me thënë nuk i mbaj mend Schuster më mbrapa. Do me thënë Calderon. Jo ndesh në pas. Dhe Calderon, dashur i mirë ka qenë Calderon. Carrasco. Carrasco. Pa dashur që tu heq kënaqësinë rezultateve pozitive që kanë arritur. Dini që Barca TV jep një flamurtarin e kampionatit shqiptarik Barca TV. Flamurtarin e asaj kohe. Pam fal. Më dëgjon çik. Pa dashur tu heq kënaqësinë klubeve shqiptare që kanë zënë që kanë arritur rezultate pozitive. Janë disa skuadra pa dashur të bëj, do me thënë, avokatin e djallit, janë disa ekipe që unë sot e kësaj dite nuk ja umbaj mënd emrat atyre skuadrave që neve kemi eliminuar. Tirana është ndeshur me Dinamo në Bukureshtit, është ndeshur me Ajaxin, Dinamo po ashtu, Partizani po ashtu, Shkodra po ashtu, do me thënë, dhe me disa ekipe të tjera të cilat janë krijuar mbas viteve 90. Atere, Cezarit duhet me i dhënë atë që i takonë. Unë do të kthem, unë e shof të shkuarën, e shof në funksion të së tashmes, miku im. Dhe atëre ka vlerë e shkuara. Në qoftë se nuk është në funksion të së tashmes, kjo do të në përgjithësi me kombet, me historitë, me kulturën, me artin, edhe me sportin. Në qoftë se këta drejtuesit e Vlorës, Vlora në përgjithësi, sportdashësit e Vlorës, që një pjesë e mirë janë bërë harbutër dhe të pa edukuar, në një ndeshje, të lutem, unë e dua Vlorën, po ka që sa ti, po duket absurde që në ndeshjen e flamurtarit me Korçën, që po fitonin dhe Vlora po lutë dhe jashtë zakonisht mirë, kishte kore të cilat nuk i bëjnë nderë dhe aty kishte një fakt fantastik, aty ishte mbushur me femra të bukra. Do me thënë, unë mendoj që e shofë, do me thënë, të shkurën, duhet a shofë në funksion të tashmes. Rapotao, një këshill për brezat. Jemi në fund të kësaj pjese, një këshill nga Rapotao, nga një mbrojës kalibri si që keni qenë ju i kësaj skuadre kombëtare. Të krahasosh brezat di kush me të soshmi tani, kuptohet që demokracia tani se e ke kuptuar pak sës prapsi. Dikur shani në lorë, kompërë, po me kajmë në kohës që gjë u shua. Po prapë tradita ka ngellur të të fatish. Por do themi tani, në Vlorë s'ka shumë qytetarë tani. Dhe të rëmish me këta që kanë artë tani këmë brezëri që është, dhe ta themi sinqeritetin që s'ka shumë qytetarë. Janë disa kokra shumë që kam filluar në kore shumë që shajnë. Si bësh Rapotao, jepi një këshill një brezat rinjë, ata qunat që lujnë atje ke bregu detit që vrapojnë aty ke rëra? Po tani që sa të themi të një janë, ata qunat bërgjësi kur lojnë me njëri tjetin, ke prasysh dhe kur prarë për prasen, do të ashprejmë për patë se kemi qikë në... Rapo kishte merituar emrin e personajit të dretërojit famshën të komisari Memo, Rapo në Vlore njofin komandante Rapo. E, po na që kam e emrin tilë shumë në sigurisht. Po Kreshniku, si e njojnë, e këtu që këto zhargonet? Kapiteni. Këmë qënë me epitete, përshumë. Do shpërësha në linë e pjotë që bëtë Rapos, unë themë këshu, si në gjitha fushat e jetës, por në mënyrë dhe qanë në sport, pa dashuri nuk arin do të gjë. Në qëfë se nuk e do fort një profesion, ta bësh në mënyrën më të mirë të mundshme, por në veç anë ti sport ishtë sakrific, këta e keqë kuptojnë, nuk është sporti që të vishesh bukur, të dalisht të qikojnë për sfemër, është sakrific, përsa kodolosi sport, ti e i humur nga dynjaja, nuk duhet të duke shfare, është shtrati dhe fusha, këto dyja, në qofë se nuk bën këto, nuk bësh kur sportist. Rapotao, Kreshnik, Qipi dhe Vasili Roci, juftojmë këtu të tërën këtë dani si qeni, kapën e të rokun që keni të zërit me vete, dajteni këtu. Fiksojmë edhe neve një pitim parë. Dilni para kamerët, bëjmë dhe ne një foto nga to që ngelin histori. Se ku i djetë, ajde sa, me vërshësia forë. Edhe redi, në ka arritur. Edhe pse ka arritur. Redi më bravo, redi më bravo. Dalim privatis. Ju dhe tre këtu. Vasil, shkonë me dhe kamerë. Jo, ju me jo fusim mes, falim të redi. Ajde, redi, pëse. Qa do themi i mesaj të bukur? Ore, po t'ja fusim i kënglave, po këzim, po qoni gjithi u fëtër. Me ju dhe flamurtare të shurmiq. Kreshnik Qipi, Vasil Ruci dhe Rapotao. Kështë di se kur puqemi. Një falemderit për ftesën. E keni sukses edhe ju. Këta do ikin në Vlorë, dhe një për pjesën e dytë në Marina, që kemi pjesën e dytë? Shihemi njerë pas pak me të tjerë të ftuar. Ajde.